Gjora të përshëndes. Përshëndetje Alketa dhe një herë edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikuesit, ju vetë që e prezentua temën, mirë po vetëm misafire, ashtu se që të thatë dhe ju që i kemi një ndrem, i kemi Djesa Morinë nga Rindja e Gjelbër, me cilën sot do të diskutojmë. Voj noft, non stop e... Po, lirish, po, Alketa. Po, vazhdo, Flora. Po të dëgjojmë. Në regull, ku sot do të diskutojmë bashkë rreth një konference ku në kuadër të projektit promovimi qasjes universale në ujë të pastër, do të bëhet edhe prezantimi i një raporti ku më gjithsesi do na tregoj sigurisht edhe Djesa detaje se sa është i rëndësishëm dhe i qëllimshëm ky projekt. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes juve. Faleminderit që keni ardhur. Atëherë siç më prezantua, unë jam Djesa Morina, pjesë organizatës Rilindja Gjelbërt. Ne tash 3 vite jemi në zbatim të një projekti, promovimi i qasjes universale në ujë të pishëm, i cili ka për qëllim që me përmirësu qasjen në ujë të pishëm për grupet e marginalizuar. Në ky projekt ka disa objektivave dhe një për objektivave kryesore ka qenë monitorimi i strategjisë së ujrave. Tash 2 vite ne e bëjmë monitorimin e strategjisë së ujrave, ku vitin e kaluar e kemi bërë për strategjin komplet për vitin 2017 dhe 2036. Për gjatë vitit, kjo strategji është rishikuar nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor dhe për këtë vit, pra ne sot në këtë konferencë do të prezantojmë raportin për monitorimin e strategjisë së rishikuar të ujrave 2023-2027 dhe planit e veprimit 2023-2025. Kjo konferencë është shumë e rëndësishme për arsye se raporti i cili do të prezantohet sot ka të bëjë me një strategji kombëtare, e cila tregon saktë se deri në çfarë mase ne kemi arritur si vend, si nga pjesa institucionale edhe nga pjesa tjetër për mi arrit objektivat që kanë bërë me pjesën e kuadrit ligjor, në pjesën e mbrojtjes së resurseve ujore, në pjesën e besueshmërisë dhe më anë kësaj na kemi bërë monitorimin dhe kemi dalë sot me disa të gjetura të cilat do t'i prezantojmë më vonë. Përveç pjesës e raportit të monitorimit të strategjisë, ne kemi hartu edhe një përmbledhje të shkurtër të politikave, e pra e pestra me rrallë në këtë projekt, të cila ka të bëjë me menaxhimin e kanalizimit atmosferik në Kosovë. Është një temë shumë e re, pasi që edhe në bazë të hartimit të këtij dokumenti kemi vërejtur që në vendin tonë nuk ka ndonjë bazë ku tregon saktë si është gjendja e kanalizimit atmosferik në vendin tonë, pasi që shpesh herë përzihet me kanalizimin tjetër dhe nga 20 përgjigje që i kemi marrë nga komuna që është drejtuar ky pyetësor, kemi arritur në përfundim se disa nga komunat nuk e kanë dijenin fare që është kompetencë e komunës, pasi që është edhe pak ndoshta si pasojë që nuk ka ndonjë leje që specifikon qartë apo e rregullon qartë përgjegjësinë e menaxhimit të kanalizimit atmosferik. Pra më anë kësaj na kemi ardhur në rekomandime edhe në bazë të pyetësorit përgjigjet e marra nga komuna që duhet të ketë një leje i saktë që tregon se si duhet që kjo problematik ndoshta në vendin tonë të menaxhohet, përveç kësaj pastaj edhe që të ketë komuna personel apo profesionist që merë mbrata komunë vetëm me këtë çështje dhe që të kenë edhe master plane se si duhet të menaxhohet kanalizimi atmosferik. I keni hapur edhe një rrugë dhe i keni drejtuar edhe komunat e mirë ndoshta me një pjesë shumë të rëndësishme sepse i dim edhe rëndësinë e ujit që ka në jetën tonë dhe e thatë që ndoshta disa komuna edhe nuk e kanë ditur që përgjegjësia është e tyre, kështu që përgjatë punës që i keni bërë sigurisht edhe në terren është një ndihmës edhe për komunat, përgjigja e tyre sa kanë qenë edhe bashkëpunuese dhe komunat në përgjithësi? Fatkeqësisht nuk kanë qenë shumë bashkëpunuese, pasi që i kemi 36 komuna dhe vetëm 20 për tyre kanë plotësuar, edhe pse i kemi kontaktuar me anë të telefonit, me anë të e-mailave, por nuk e di se ku është problematika, ndoshta nga një herë edhe si pasojë e mungesës së personelit të cili punon në komune dhe për shkak të angazhimeve që ata kanë, ndoshta nuk kanë pasur kohë që të merren edhe me pjesën që me plëcu pytësojnë e kanalizimit atmosferik, por kemi marë përgjigje vetëm nga 20 e tjerat, ku pytjet kërësisht ka qenë se sa është vjetërsia kanalizimit atmosferik, sa shpeshe mi mbajnë atë, ku shë mi mbajnë, pra ka ndo një kompani të licensuar, ta një pytja tjetër ka qenë që shumë rëndësishme të pjesa e bugjetit, se sa komunat ndojnë bugjet, dhe kemi hasur një përgjigje se disa komuna nuk ndojnë as pak buxhet dhe disa të tjera ndojnë një buxhet që përfshin rreth 3% të buxhetit afatmesëm të komunës. Kjo është jo e mirë.
Jo e mirë nga ana e komunave me shpresën që sigurisht edhe tani që e keni bërë punën me grupin tuaj, të paktën ka kriju një vedjesim edhe nga ana komunale dhe të kenë më shumë kujdes dhe qasje në gjitha këto pikat e cilat janë të rëndësishme sepse është në pyetje jeta e qytetarit, ajo se çfarë ofrohet edhe për jetën e vetë banorëve të asaj komune. E that edhe më herët tek pjesa e parë e prezantimit nga raporti që përfshin tre elemente mirë për të ndalen të kjo besueshmëria dhe ruajtja e resurseve ujore. Sa mund të themi ndoshta që ka besueshmëri edhe nga ana e qytetarëve sa i përket edhe ujit? Po, tek pjesa e besueshmërisë, pra është objektivi i katër strategjik në kuadrin e kësaj strategjie, dhe kjo kur llogaritet, llogaritet me anë të koeficientit. Ku koeficienti plotësisht e plotësua ka një koeficient domethënë që arrit numrin 5 dhe në kuadër të monitorimit kemi pa që tek pjesa e besueshmërisë ka një koeficient të lartë që është 0.46, që në kupton që është kompletuar si objektiv strategjike. Po, sot pjesë e kësaj konference, kush do të marrë pjesë, kush mund të jeti praneshëm? Po, sot pjesë e kësaj konference do të jenë institucione qendrore, do të jenë komunat, pasi që janë ato që i kanë japur përgjigje të një farforme me shikuar edhe vetë se ku gjenden si komunë dhe cilat janë hapa që duhet të marren. Janë organizatat jo qeveritare, fatmirësisht është mirë që kemi pjesëmarrje edhe të komunave në veri, siç është në këtë rast Gračanica, ka konfirmim nga drejtoria e shërbimeve publike, i kemi organizatat jo qeveritare mjedisore, si dhe të tjere të cilët kanë shprehur interes që të marrin pjesë. Nga organizata juaj, sa antarë kanë qenë të angazhuar për të ardhur deri tek finalizimi i këtyre raporteve? Po, ne si staf në organizatë jemi 6-7 persona, për se cilin ndohet në bazë të projekte. Për fatmirësisht jemi një organizatë që bashkëpunojmë në punën ekipore, dhe të gjithë jemi angazhuar që të arrim rezultate me të mira, pra dikush është marrë me pjesën e dërgimit të ftesa, dikush me hartimin e pyetësorëve, dikush me krimin apo marë deri në këtë ditë ku ne sot organizojmë një konferencë ku pritet që pjesëmarrat të jetë deri në 40 persona dhe pa një punë jo të mirë ekipore kjo nuk mund të arritet. Po, edhe e tha Djesa që do të ketë sigurisht ky projekt edhe do të vazhdoj, sepse është planifikuar edhe deri në 2027 tek monitorimi i përgjegjësisë të zbatimit të strategjisë së rishikuar të ujërave 2023-2027, do të thotë edhe vazhdon. Fatkeqësisht më on si qysh këtë projekt do të vazhdojmë baron në fund të këtij viti, por me shpresën që do të mund të vazhdojmë edhe në vitet e tjera, por ne edhe gjatë këtij viti nuk ndalim vetëm me këtë konferencë, kemi planifikuar që në mes të muajit nëntor të kemi edhe një konferencë tjetër ku do të bëjmë prezantimin e raportit të monitorimit të cilësisë së ujrave të Lumenjeve, e cila bëhet tash për vitin e dytë për periudhën e pranverës dhe të vjeshtes, ku në këtë raport do të ketë edhe krahasueshmërinë ndërmjet dy viteve, janë zgjedhur pika nga komunitetet të cilat i kanë sinjalizuar ato vendet të cilat ata mendojnë që ka ndotje potenciale, pra nuk janë të njëjtat pikat të cilat matën nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, pa arsye se nuk do të kishte logjik nëse e publikojmë të njëjtin raport siç ata e publikuan. Dhe përveç kësaj, ne do të bëjmë në këtë konferencë dhe prezantimin e një harte ku e tregon mirë se cilat janë nevojat e komunitetit, me anë të daljes në teren të cilat i kemi identifikuar, cilat janë ato zona ku qytetarët nuk kanë qasjen ujë të pastër, nuk kanë fare qasjen ujë, dhe cilat janë ato zona pa ato qytetarët të cilat po ndikohen tash kohëve të fundit nga ndikimet e tjera që janë hidrocentralet, ndërtimet e objekteve afariste dhe kështu me radhë. E rëndësishme është që në fund të ditës të punohet sigurisht sa më shumë dhe ju si organizatë po e bëni punën maksimale, përkundër që e përmendet nuk është numri i madh i antarëve të organizatës, mirë po këto tema të cilat ju e keni prekur dhe ato të cilat edhe planifikoni janë shumë të rëndësishme për qytetarët në përgjithësi në nivel vende, në për të gjitha komunat, unë shpresoj që edhe në nëntorni të takohemi sërish dhe të diskutojmë rreth kësaj teme, mirë po me shpresën që herave të tjera në të ardhmen të marrim raporte dhe rezultate pozitive. Faleminderit. Pra, kështu mësuat më shumë edhe për promovimin e qasjes universale në ujë të pastër, ku Rilindja Gjelbër organizon konferencen për prezantimin e raportit për monitorimin e progresit të zbatimit të strategjisë rishikuar të ujrave 2023-2027 dhe planit të veprimit 2023-2025 në Kosovë dhe përmbledhjes së politikave për menaxhimin e kanalizimit atmosferik në Kosovë.
Një tematik ndoshta që po zgjat, po e them mirë, po puna që është bërë nga kjo organizat është shumë e madhe. E thashë edhe në fund të bisedës sa e kisha misafirin që me shpresën që herave të tjera të marrim ato në pozitive dhe të punohet sa më shumë në këtë drejtim, jo vetëm ato 20 komuna që janë përgjigjur mirë, po edhe komunat e tjera. Unë me kaq po e përfundoj këtë linjë të drejtë për drejtë, ndërsa tani linjën po e kaloj në studio. Të falenderoj Flor për këtë intervistë që përcolle sot në program. Edhe për temën, kauzën interesante dhe shumë të rëndësishme që shtjelluam. Faleminderit.